También, Foi a dieta? Sim, essa dieta. Aí é minha. Na linha do gol só de vôo, essa dieta. Aí é minha. Nga sot është fiks një javë që na ndaj nga dita e madhe, dita e fitores. Jam mirë mësit të shumë sa shumë njerës të këtë takip. Në këtë javë jemi në kam, ditë, natë, që asë i votë mësë na ikin, madje kapim edhe të majtit, që të kene i rezultat sa më të thellë edhe shkëllqyshëm. Për nërë dhe për të pjesmarjen, e Zotë i rrujtë. Së bashku me kandidatin e koalicionit bashkëfitojmë për të kërkuar votbesimin tuaj që t'i rikthejmë kurbinit dinitetin e merituar, për të rikthyer pushkuqin investimet e të cilës i kanë munguar në kaq vite keq. Pushkuqja, kurbini, ka atraksionet mrekullueshme turistike që nëse do kishim patur një qeveri që e ka prioritet zhvillimin e këtyre zonave, sigurisht që sot Pushkuqja nuk do ishte në këtë varfëri ekstreme që ndodhet. Pushkuqja ka lagunën e Patokut që është një perlë e turizmit, që nëse do kishin investuar në turizëm, sigurisht që sot do kishim një zhvillim, jo vetëm turizëm, por në prodhim, bujqësi, në shërbime, dhe sigurisht që kjo zonë do kishte patur një zhvillim komplet ndryshe nga sa është sot, nuk do vuan të këtë plagë shpopullimi, të cilës Pushkuqja sot i mungojnë të rritë, që dikur gumzhinin, sot Pushkuqja është e braktisur, e boshatisur, dhe ndaj jemi sot këtu që të kërkojmë votën tuaj për t'i larguar me votë këta që nuk e kanë prioritet qytetarin, zhvillimin dhe nuk i duan të rritë dhe të rejat, se nëse do t'i kishin dashur, do kishin ndërmarë politika frenuese për të andaluar largimin e tyre. Ne jemi këtu me Zotin Baragjiu, i cili ka një program dhe vizion për mirëqenjën e qytetarëve të Kurbinit, i cili e do zhvillimin e Kurbinit, ndryshe nga kryeministri i cili e ka lënë në arrest totale Kurbinin dhe gjithë veriun, e ka diskriminuar totalisht veriun e Shqipërisë, duke mos i sjell investime dhe vjen dhe bën tallava, tallet. Dhe aq më keq se unë vi nga një takim me Granë Mirdit dhe kur shprehin dhe i gjinjatin e tyre që ai është tallur kudo që ka shkuar me gratë dhe vajzat. Dhe unë jam e bindur që ne të gjithë së bashku me 14 maj do të bëhemi të gjithë bashkë për të votuar Baragjiun, për t'i kthyer bashkin qytetarëve të Kurbinit. Ju falenderoj dhe nuk dua të tash. Kur Behari na prezantonte ne kandidatët për deputet, thoshte, unë jam Behar Hoti, unë jam Behar Tiroli. Beharin e njifni gjithë, sepse kemi pas kryetarë partije për 10 vite, se nga ka prim në balë të shdo proteste. Behari është një qytetarë ndershëm, një familjar shumë i rregullt, një biznesmen shumë i suksesshëm. Si e kohën
ashtu dhe ekonominë e familjes vetë për të shërbyer Partisë Demokratike pasi ne ishim në opozitë. Pa ishte Behari që na priu në ballë të çdo proteste, në ballë të çdo angazhimi që Partia Demokratike kishte këto 10 vite. Në 4 vjetor të gjithë bashkë ne votuam Behar Haxhiun që t'na përfaqësoi si kryetari për 2 mandate fal. E fali Partia Demokratike në qendër, pra për gabimin e tyre u ndëshkuan demokratë të kurbinit. Dhe këta u mësuan se do të vazhdojnë ta marrin pa vota. Por kësaj herë demokratëve. E filloj me punësime, demokratë të kurbinit. E të imbushi administratën. 7 këshiltar rreth vetës, asë njëri nuk i nje. 14 veta punojnë të Palati Kulturës. Çfarë bën 14 vet? Hedhin valle me kryetaren se tjetër s'kan ç'bën. Se krimtarisë po kryejnë. Nuk po arktojnë fëmijët, as kanë s'po arktojnë. 14 inspektor terreni. Ku janë? Kush i nje? Marrin parat në taksat tona. E tjera tjera e kam mbushur administratën me 800 e sa punojnë. Gjithë marrin rrogat me taksat e qytetarëve të Kurbinit. Thonë që ka investuar. Ka investuar çdo gjë që e ka bërë në Kurbin e ka bërë me 3 fishën e vlerës. Ju e patë sot hajdutin kryeministër se si ishte para bashkisë që është ndërtuar me 3 milion euro. 3 milion euro me fasadë mermeri. Thua se qytet Kurbinasit kanë nevojë për gjë tjetër dhe demokratët kanë nevojë për rrugë, për ujë, për drita. Që ka 12 vite që thotë që qytetarët e gjithë Shqipërisë do kenë ujë 24 orë falas. Në ditë, më falni. Ky është kryeministri dhe bashkia që ofrojnë për qytetarët që vetëm bashkëtrojnë, vetëm gënjejnë. Po bën kërdin, po vjedh çdo ditë. Një shkollë kushton nga qeveria Rama dhe nga bashkia Kurbinit 1.200.000 euro. Ku në vendet e bashkimit evropian një shkollë kushton 700.000 euro. Ku shkojnë 500.000 euro? I ndajnë ndrikull Lindita Nikola bashkë me kryetarën e bashkisë. Keni parë që në 4 vite kanë qënë 3 milion euro për mirëmbajtjen e gjithë rrugëve rurale. Në çdo cep që i kemi rënë, kemi gjetë punojnë makina dhe gredër për t'ju hedhi qytetarëve të Kurbinit se po punojnë, po hedhi zhavorë elektoral. 3 milion euro në 4 vite, vetëm ditë të funit po punohet. Ku shkuan gjithë të para? Me 3 milion euro ishin shtruar gjithë rrugët me asfalt të zonës. Asti përmetës. Abuzuan pa fund, gënjyre, ju dhanë para vetëm të afrëm dhe tyre. Vetëm 120 shtëpi që janë prishur në Kurbin me 435 milion lekë, që i ka rënë më shumë se 3 milion e gjysë lekë të prishësh një shtëpi me një skavator. Ne, do t'ju japim shtëpi, apo po nuk na votuat ne rindërtimin, sepse ato para nuk janë të këtyre, janë dhe kanë rritë borxhin publik. Në 24 vite të gjitha qeveritë që kanë ardhur e kishin 63%. Ka për thonë pa fund për këtë qeveri dhe për këtë bashki për abuzimet që kanë bërë me qytetarët e Kurbinit. Që që nuk do t'ju mërzisma, do t'ju ftoj të takojmë këtë pandemi. Para bashkë fshatave të mi që kemi beshetu për gjithë kohën. Visi kandidat, kush do të drejtoj bashkinë 4 vitet e ardhme? Për balë keni unë, Beharin, që e njifti për vitësh, edhe në mes tyre ka dhe ato që nuk më njofim. Por, keni dhe kandidate tjetër që përdëndo me marrë dhe 4 vite tjera për me drejtu bashkinë në Kurbin. Ndërua vlezër, motra, vajza dhe djemët e familjes time, moshatarët e familjes të kalamajve të mi. Jam i emocionuar për balë jush, do të rrijë drejt për drejt ashtu që kam bisedu në çdo vend, një lojë si me ju. Jam po aje që kam deklaru kudo, i thjesht, i ndershëm,
jam i drejtues jashtëzakonisht me një eksperiencë shumë të mirë në menaxhimin e gjitha momenteve edhe për bashkinë, edhe nga eksperienca ime që kam drejtu gjithmonë një biznes. Por përballë jush vi duke ju pyet ju dhe ju do të pyesni mua. Çfarë do të drejtoj dhe si do ta menaxhoj Behari bashkinë 4 vitet e ardhshme? Do jem një kryetar model, një kryetar i ndershëm, një kryetar me përgjegjësinë më të madhe. Një kryetar që do të konsideroj çdo familje tuaj si familjen time. Dhe pikërisht do jem ai njeriu i punës, jo me një malli dhe jo ai që mund pretendoj që të jetë mbis. Po do jem ai kryetari që kam deklaruar kudo, kryepundor juaj. Dhe do jem shumë afër familjeve tuaja për çdo problem që mund të keni. Për ta thënë drejt për drejt. Mendonja mirë. Një javë është kush do ta drejtojë po prap bashkinë. Gjithsesi mendon se a bën ky burr për me punu, a bën ky burr me na drejtu. Unë s'kam t'ju drejtu, jo. Unë marë presin time zbashku me një staff, model, cilit mund t'jen edhe në këtë pjesëmarrë. Do t'a drejtojmë bashkinë ashtu si kur do t'a drejtojmë dhe ashtu si premtojmë me modelin më thjesht dhe më të ndershëm. Dhe do t'bashkëpunojmë. Po prap, nga momenti i hyrjes në bashki, do të pasqyrohet gjithçka në mënyrën më transparente. Nuk jam ai kryetar bashkie që ngelin kanalet pa pastru, duke shit naftën. Nuk jam ai kryetar bashkie që nuk do të mendoj për ju, për vaditjen, kullimin. Nuk jam kryetar bashkie ai që si ka në mend botë se kush është bujësia, kush është puna, kush është familja. Mësoni se do jetë njëri i punës në çdo arë, tokë, rrugë, cilët unë i di që se kam lindë, se këtu i në arrit e luj futbol edhe unë vi me modelin tim, mi model thjesht, mi model dërshëm, vi duke përmtu ju se do t'hikin ato policë, kur ju kini pas, kur doshim e hapëdhi edhe portën e shpis, kur doshim e bon një avli, ju vite policia bashkis, ju vite dhe policia do të shumë përgëri apo do t'jap një lek, harronja, nuk ka policë, në fushkuqe, në gurës dhe në gobin që do vit ju bezdisi ju në për përmisimet tuja, të kushtëve tuja, familjare në shpia tuja. Për kundësi, bashkia do jetë në dispozicion tuj, edhe Behari, personalisht, do t'jetë në dispozicion tuj. Jo t'ju... Përmisitëm, se flasë me shpirë, Unë jam një nga socialistët e hershëm Kurbinit, se unë e bashkë me shumë shokë të tjerë dhe shoqe kemi vendosë që të votojmë Behar Haxhiun për kryetar të bashkisë Kurbinit. Në kohën e Fatos Nanos, Fatosi na thoshte ne që të jetojmë si demokrat e të votojmë si socialist. Ndërsa ne sot themi të jetojmë si socialist e të votojmë si demokrat. Ne këtë e themi me bindje, e themi me ndërgjegje, sepse kur ka 30 vjet e kusur pluralizm në Shqipëri dhe në Kurbin, ne s'kemi pas nëjherë kandidatura përfaqësues me të spikat. Kastriot Piroli, zonja Hoti, deputet ndëruar kuvendit Shqipërisë, të zgjedhur drejt për drejt me votën e popullit, dhe Behar Haxhiu, kandidati për kryetar bashkie, janë një treshe jashtëzakonshme që sot duke marrë bashkinë dhe nesër duke marrë pushtetin, Ilir Meta me shok, unë jam me, ne kemi përfaqësues Ilir Metën në të majtët,
do të bëjmë më të mirën e mundur për Kurbinin. Fushkuqja, në mendimin tim, është një vend simbol i një bashkjetese të jashtëzakonshme. Këtu është një veri i tan i Shqipërisë, që kanë bashkëtu njerëz punëtor të jashtëzakonshëm, që nuk e meritojnë një kasavirje të ramës më qafën e tyne, apo të ramave të tjerë, të ramori lindjes, që kanë pushtu edhe Kurbinin. Unë kam qenë socialist, o kupto dhe kryetar të partijë socialist, a i gjati atje ka emru një njëri që s'ka si një lidhje me partijën socialist. Mirë që se ka votu kur, për në është ture në ka rëmby kutit e votimit mrapa. Pra në tani, u bejthirë të gjithve, socialistve, të gjithve, kemi qenë pak socialist, unë i moj me nësa socialist, unë e fushkuqe, e në gurës, e në gore, njerës të ndershët mirë, për së janë kërkun, sepse nuk i përfil njeri, a kupto? Tani unë ju falendore të gjithve, këtu jemi në fushkuqe, në fushkuqe në Albulen, vendi një orë fort ndërmote, e kop pa majlin të në fund felxanit, se këtu smerë kokër mote. Kanga e dal nga dal, po vjen Behari, është ma aktuale se kur. Fitore.